Mendoj që te kjo, nëse do të qëndrojmë këtu, po më them ta shohim edhe të radhës, po më mendoj që kurba e shqiptarët e Kosovës duan më shumë idenë e të pasurit një kombëtare të futbollit. Duhet ishte më e lartë në këndvështrimin tim. Sa? Mendon që shqiptarët e Kosovës duan më shumë. Patjetër, shqiptarët e Kosovës e duan më shumë kombëtaren e Shqipërisë se ç'a duam ne kombëtaren e Kosovës, realisht. Nëse do të ishte Kosova në kampionatin evropian ose botror, sa shqiptar do të bënin tifo për Kosovën? Po i kemi pyetur për një kombëtare. Po pra po. Po sa ti sa tifoz shqiptar do të bënin tifo për Kosovën? Po mirë, po ju do të lini, ne do të lini tifozërit e tjera, Gjermani, Itali, Brazil, Argentinë, dhe do t'i linit? Po s'lujti Kosovën e Gjermaninë. Po me Gjermaninë ajo ka se to. Nëse do të pyesim në Shqipëri, Shqipëri me kë jemi? Që tregonë në më lart të paroj të lutem vetëm me një fjalë. Nëse do të lëmë në Shqipëri, të pyesim për tifozërin nacionaliste, të siguroj që në Kosovë janë shumë më tepër nacionalistë se ç'jemi ne në Shqipëri.